Nga janari deri në ditët e sotme, policia ka kryer 70.000 kontrole për kanapis dhe zgjesoi 23 parcela me mbi 3.000 bim hashashi. Në një konferencë për shtyp, drejtori për rendin dhe sigurinë në policinë e shtetit, Gjovalin Loka, tha se për këtë vit janë 53 parcela më pak se vitin e kaluar, çka sipas tij janë 21.500 bim më pak të kultivuara. Këtë vit për një kontroll më të plotë territorit ka nisur më herët në kohë monitorimi ajror nga Guarda di Finanza. Nga fillimi prilli deri më sot janë kryer 29 fluturime. Misioni ka hartuar 17 raporte monitorimi ajror, por nuk është konstatuar asnjë bim narkotike e kultivuar. Këto monitorime ajrore do të vijojnë deri në djeshtë, duke zgjatur periudhën kohore të kontrollit të territorit. Vetëm ditën e djeshme, sipas tij, 220 grupe kontrolli të policisë së shtetit kanë ushtruar 3590 kontrole. Policia ka evidentuar 2 raste të kultivimit të narkotikëve, konkretisht një rast në pyllën e fshatit Nikël Kruj me 23 bim dhe një rast në fshatin Frashë përmet në një zonë të pyllëzuar, ku ka zgjuar 1800 bim narkotike. Në total janë arrestuar 13 autorë të dyshuar për kultivim, 6 shtetas janë në kërkim dhe 5 ndiqen në gjendje të lirë. Janë proceduar penalisht 4 persona, administrator të njësive administrative dhe inspektor të shërbimit pyjor, për veprat penale, shpërdorim detyre dhe moskallëzim krimi. Në 15 raste, policia ka zbuluar dhe sekuestruar rreth 21.000 fara kanabis. Pak minuta më vonë, disa metra larg godinës së policisë, ambasadorja gjermane në Tiranë Zuzane Schutz vizitoi njësinë task force të policisë. Burimet policore shtuan se është diskutuar për ndihmën që Gjermania po i jep policisë për të luftuar krimin e organizuar dhe për operacionet e përbashkëta mes policive të dy shteteve.